Atentati i tretë ndaj Ardian Çapjes ishte një ngjarje e pritshme jo vetëm për të, por edhe për policinë. Ai është vëllai i Sokol Çapjes i ekzekutuar në 2005 dhe pronari Univers Hotel në hyrje të qytetit të Elbasanit. Ardian Çapja ishte prej një atentati në 2017 kur u qellua me Kalashnikov. Autorët kishin modifikuar automjetin që t'i ngjante me makinën e fqinjit të Fisit Çapja. Ata kishin mbajtur në vëzhgim Ardian Çapjen deri kur ai doli nga banesa e tij dhe u qellua në distancë të largët, moment kur preja u fut në shtëpi duke shpëtuar plumbave. Ky ishte atentati i dytë, pasi i pari datohet në 6 gusht 2017 kur Ardian Çapjen tenduan ta vrisnin me eksploziv, por që nuk shpërtheu. Edhe pse për të dy atentatet nuk ka një pistë konkrete, dyshohet se janë konfliktet e vjetra të Fisit Çapja, lidhje kryesore e ngjarjeve. Kalvari i vrasjeve ka nisur në 26 dhjetor 2005, kur u vrasë Sokol Çapja në një lokal pranë universitetit në Elbasan dhe ku autor të dyshuar policia arrestoi Armand Hasanin, Kunati Fadil Memës, Dritan Shemen, si edhe Gentian Beqirin. Ky i fundi do dënuar me 25 vite burg në gjykatën e apelit në Durrës, por gjykata e lartë riktheu çështjen, ndërsa Beqiri u la në arrest shtëpie. Ai u vra në 16 gusht 2012 në banesën e tij, teksa ruaj me policë, të cilëve autorët u janë prezantuar si djemë të tezës së Gentian Beqirit. Në këtë ngjarje mbeti i vdekur edhe babai i tij, Nazim Beqiraj. Për këtë krim policia arrestoi Arben Jaçën dhe Florence Çapjen. Edhe në këtë rast, ashtu si edhe në rastin e Recepit, personat u lanë të lirë për mungesë provash. Jaçi pati pretenduar se gjithçka ndaj tij ishte një skenim pa asnjë provë. Në 19 qershor 2006 u vra dhe Dritan Sheme në një banesë në kryeqytet, pak kohë pasi ishte kthyer në Shqipëri nga Italia. Po në vitin 2006 mbeti i vrar Kunati Fadil Memës, Ardian Ibrahimi, i cili u qëllua pranë autoshkollës që ishte në pronësi të Memës. Për këtë ngjarje nuk pati të ndaluar, ndërsa në 2009 mbeti i vrar ish efektivi antidrogës së Elbasanit Roland Recepi, i njohur me nofkën Doda. Për këtë krim ishin ndyshuar dhe u ndaluan Armand Llaka, Marius Tafa e Arben Jaçe. Gjykata nuk i vlerësoi provat e ofruara nga prokuroria, duke liruar të dyshuarit. Në 13 mars 2013 u vra në Torino të Italisë Fadil Mema. Djali i tij Elton ju pohoi mediave italiane se ata i dinin autorët e vrasjes së babait, ndërsa në shkurt një atentat me armë zjarri mori jetën një tjetër antar i të Fisit Çapja, Agron Çapja, si dhe të dy personave të tjerë, Eno Bedalli dhe Ardit Sinakolli. Në datë 20 nëntor të vitit të kaluar, gjykata pushoi hetimet për herë të tretë për atentatin kundër ish efektivit të policisë rrugore Fadil Mema, duke liruar nga burgu Florence Çapjen.